Vajzë Dielli, siç e keni kuptuar, kemi kaluar në një tjetër moment në për Shqipëri me Ilir Matin. Ju e dini që udhëtimet, këshëria për natyrën, bukurinë dhe kulturën shqiptare vazhdon të jetë gjithmonë pjesë e rëndësishme e emisionit ton Vajzë Dielli. Sigurisht dhe në këtë sezon do të jetë gjithmonë kjo hapësirë, sigurisht e përmirësuar e pasuruar dhe me gjëra të reja, të cilat ne mund të themi që gjithmonë na shtyn drejt kurioziteteve për të zbuluar që faktin që Shqipëria asnjëherë nuk mund të thuash që është 100%. Dhe këtu në Vajzë Dielli duke na ndjekur nëpërmjet udhëtimeve të kolegut ton Ilir Mati, do të mësoni gjithmonë më tepër. Kolegu Ilir Mati e kam këtu pranë, e përshëndes dhe e falenderoj edhe në emrin tuaj që vazhdon të jetë gjithmonë pjesë e rëndësishme e televizionit Një Report dhe emisionit të Vajzë Dielli. Përshëndetje, faleminderit që je sërish me ne. Faleminderit ju për hapësirën që i kushtoni shëtitjeve në natyrën dhe në kulturën e Shqipërisë. Duke marrë parasysh dëshirën tuaj për të zbuluar gjithmonë më tepër momente nga vendi ynë nga Shqipëria, besoj që edhe këtë verë nuk keni pushuar, nuk keni ndenjur i qetë, siç ju nuk bëni zakonisht. Pra, mund ta thoni, mund ta zbuloni se çfarë keni parë, çfarë keni kuriozuar në këtë stinë të ngrohtë për të na sjellë më pas në hapësirat tona dhe në shtektimet tuaja. Do t'ju them, po përpara desha të thoja që ka përgjithsisht mendohen pushime që shkojnë në një buzdeti edhe njerëzit në çadër edhe ngrohen diell. Po. E quajm pushime rezidenciale. Zgjedhin për të shkuar dhe në qendra pushimi bën në Shqipëri ose jashtë Shqipërisë ku çdo gjë është e rregulluar që nga çasti kur një turist blen një paketë turistike deri në çastin kur ai kthehet në shtëpi. Është gjithë e rregulluar. Shkon në një hotel me pishinë, me det, me të gjitha kushtet. Rrin dhe bën një pushim absolut. Absolut. Ka dhe një mënyrë tjetër për kaluar pushimet. Që quhen pushime aktive. Pushime aktive do të thotë që gjatë kohës kur ke këto kohët e pushimit 15 ditë, 20 ditë sa janë, atëherë vendos që këto pushime t'i kalosh me miqtë tu, me familjen tënde, aktive. Në lëvizje, duke parë, duke soditur. Duke e lidhur pushimin me një veprimtari në ajër të pastër, si që janë shtektime, si që sportet ndryshme. E konkretisht, çfarë na keni sjellë sot për shikuesit? Unë të desha t'i përgjigja njërë pyetjes që në regu, gjatë gjithë kohës. Po, edhe në fakt nuk në durot, e sëse dhe e kurioziteti bën punën e ti. Gjatë gjithë verës, unë kam shëtitur në Mal, në Liqenet e Shqipëris, në Lumej, në Det, në Monumentet e Kulturës të Shqipëris, që do t'jene të gjitha reportaje në rubrikën shtektim që kemi në televizionin A Një Report, gjithashtu dhe në Vajzë Dielli, ku do të regojmë për udhëtimet tona në Shqipëri. Unë zgjodha për sot, që kemi dhe hapjen e sezonit. Është ta kemi një parë pas pushimeve. Zgjodha shëtitjen e fundit. Shëtitjen e fundit në lumin e Erzenit. Pse? Pse e zgjodha? Po. Sepse ishin të tjerat shumë bukura, janë në det, në mal, si thash. Zgjodha këtë sepse më bëri përshtypje, më ftuan që të shëtisja në Erzen. Njerëz që kishin parë emisionin që ne kemi transmetuar, shëtitjen e Erzen në grykën e Skoranës të Erzenit. Dhe ata më ftuan, thanë, ne pamë atë, e kemi parë atë shëtitjen e Erzen, na pëlqeu, dhe duam të shkojmë. Edhe unë zgjodha për ju këtë shëtitjen me këtë grup për të shkuar deri tek diga e Skoranës, do më thënë, aty ku janë bllokuar ujërat e Erzenit, të sipërm. Do të thonë, i gjithë pellgu i sipërm e Erzenit, a, përfundon në një dikë, dikën e Skoranës dhe pastaj kjo nga kjo dikë merret ujë për të vaditur tokat e komunës së Ipës, të Mulletit, të gjithë zonës së Tiranës, veri lindore. Kështu që do të regojmë atë dhe pasaj do të diskutojmë prapë. Sigurisht. Keni nëjë pitje tjetër. Po, ju sigurisht në keni si edhe ditë qka ku, po ne nuk po zbulojmë që tani, ta zbulojmë më pas një kokër mollë është në biturezën tonë këtu në studio. Jo, kam si e këtë kokër mollë, ju të ta shikoni. Do shojmë dhe pasaj më pas do flasim. Kjo mollë. Se që bën kjo mollë këtu.
nga reportazhi. Nga reportazhi, mirë. Ndjekim bashkë reportazhin e përgatitur nga kolegun Ilir Mati dhe rikthehemi përsëri këtu në bisedën tonë. Sot do ju tregojmë shëtitjen e kanjonit Erzenit. Kemi vendosur të bëjmë itinerarin që ti ke bërë bashkë me Iklin për të shkuar direkt tek katarakti. Flor, po tash ti është edhe koha e manaferrave. Urdhëroni ca, shijoni edhe juve, bashkë me ne. Eja, në ndihni. Fishtë e dytë, a? Po pra, nga bëfshin mirë, tha. Nga një kënë antinë, po të shumë të. Oh, ka të ngrënë, shumë të dejtë. Ka fishtë pa ngrënë, shumë? Ka mishe ga, me ndo dhe për ne, dhe. Na. O shika, për më të bëjë shumë, ja, bilet, bëjë e këshumë e dorë. A të ju bëjmë të manë. Okay. Serious? Kemi dhe dy mishë tani sa na kanë ardhur, edhe duhet të kthehemi që t'i bëjmë një shenjë. Flori qërë ishin? Mov, gati për shijuar. Në pronën e tjetrit, a? Në bëfë mirë dhe atyre. Tani? Si të quajnë? Enela. Enela. Mov? Mov. Mov të fshatë në Pullumas. Direkt nga Pema. A, e ke video, direkt, direkt. E Flora? E freskët, dio! Shumë falem derit, Flori. Bëfë mirë. Tani e rushte vreshta e tjetrit. Për kuriozitet, për të përbuar një kokër. Nuk është e bëjmë dëmë, a? Jo, absolutisht, është rush me erë. Rush që është jaftë të mbijetoj edhe pausë për 4, pra ndaj mbijetin këtu, se nuk ka nevoj për shërbimin. Flori, përshëndetje. Do kaloj me Erzenin, do ngjitemi deri te kanali. Kanali që nëjë tharë, sa ujë? E po duke dhe kanë marë ujë për vaditje pak më tutje. Êshtë i tharë këtu, po e kanë marë pak më tutje për vaditje. Ishte e vaqe me kastravica. Po, duke që është i freskë këtë ma. Ullovëm ta. Ullovëm ta. Dhe një stetë i njëri. E djekës. Flori, ja erdhëm të kanali, ja? Erdhëm të kanali. Të ashtë të vazhdojmë kështu. Kemi akoma kështu. Të vazhdojmë kështu dhe dhe dika. Nga Lumi Erzen, erdhëm këtu bus kanalit. Bëm gati 100 metra disnivel.
përgjatë shtegut që çon në fshatin Krezi. Këtu është dhe një urë e ndërtuar prej druri e fshatit Krezi. Aty ku e kaluam lumin quhet Vau i Kreziut dhe pak më poshtë është dhe Pellgu i Kreziut. Mirë? Mirë, shumë mirë. Lodhët? Ja. Tani dua të lahem në lum. Flori, që këtu të e ke diga? 500 metra. 500 hapa. E shi ftop? Jo, jo. E shi këndëshëm. Eli, si te? Edhe të skuam edhe të rrëm të zemirin, knashëm. Të lutem pak më fort. E kulibruam temperaturën. Pak më fort të lutem. Unë dhejëm gjatë rrugës, për shkak të temperaturës lartë, por për skuam e ujnë e kanalit, u knashëm. Që që ndihemi i fresh në dhe freskët. Ha, po të shi. O Flori, dorën e Elisabetës. Bravo, baby. Flori, dorën e Elisabetës. Tjetër. Mirë, Flori? Shumë mirë.
Diri? Okej, pamë emisionin tuaj për Skuranën, duke qenë se dhe ne jemi paka shumë e këzonë, shtia për balë e shtia gjyshit tim, pra gjyshit nga më majë, edhe me ndumë që se mos aprovem dhe ne, dhe unë, të shtegun që ka posë përdor gjyshit që gjithë kohës. Dhe përdo dhe ju erdhët për herë të parë që të shikonit kanionin... Nga kjo rruga po, nga kjo rruga po, kjo është e parë që vim. Kurse ande keni shkuar gjithë kohës? Kurse nga kral tjetër po, keni arë gjithë kohës. Po kjo është shtegu që kalon dhe gjyshi gjithë kohës, kur vim të kur drejtoj për në Tiran. Edhe si e kalonin ata? Po, vështirë ka qenë pak, vështirë ka qenë, në thëmë drejtë. Kalonin për kanal? Në përmjet kanalit, po. Ka qenë vështirë, thonim që kur kishim njerë smurë, detyroheshim që ti merni me barre gjithë kohës. Në për kanal, në për kanal, kur s'kishte kanali ujë, sigurisht. Kur s'kishte kanali ujë, po, si që po. Pastaj detyroheshim, pastaj nëse ka në erë, detyroheshim që të shkoni rrugës sipër, edhe të merni rrugën e makinës që është sipër të fshatrat sipër. Po, Pashka Shesh, rrugën e Klojkës. Pashka Shesh, Fravesh, domethënë rrugë e Klojkës, po, që të vinë, që të vishin poshtë, ku kishin probleme. Elisabeta? Po? Të pëlqeu shëtitja? Shumë. Ishte dhe, domethënë, harxova dhe gjatë kalori, u stërvita në një farë mënyre. Ishte këndshëm, në natyrë. Tash ishte edhe me fruta. Tash ishte këmbë gjim në një pellë për të larë. Se jo, rrobat e banjës i kemi marrë. Flori? Madhe madhe. Flori, nga do në gjivje. Ka ka vabë të vërtit? Flori, unë e di që e instruktori dancit latin. Një shëtiri e tillë është e dobishme për sportistë dhe dancit latin? Sigurisht për çdo person. Afroj që këse nuk gjohesh mirë. Sigurisht për çdo person. Edhe njerë, pyetja ime është kjo. Do më të thënë, duke ditur që ti e instruktor i sportit dancit latin, pyetja ime është, një shëtiri e tillë është e mirë për sportistë dhe dancit latin? Sigurisht për çdo person është e nevojshme. Paktën një herë në javë, duke parë dhe mundësitë të vogla që kanë. Po një herë në javë, mund të them një herë në jetë për të ardhur për të parë këtë kanion. Një herë në jetë s'bën çdo person, edhe që s'ka mundësi. Si? Është një peizazh i mrekullueshëm. Është një peizazh i mrekullueshëm, ashtu na u duk dhe ne, dhe falenderojmë shumë kolegun Ilir Mati që na e riktheu këtë pamje më gjërësisht, sepse ju keni shkuar edhe herë tjetër. Edhe do shkojmë prapë. Edhe është një surprizë për gjithë ata që ende sa kanë nuk e kanë shijuar. U kënaqet shumë besoj. Po. Edhe ata persona që i kishin për herë të parë. Është bukur, është një shëtitje në ujë. Tani koha ajo ditë ishte koha e ngrohtë, uji ishte i freskët. Është vërtet mbreslënëse. Dhe ajo që është për thonë është që është për të gjithë. Edhe për fëmijë. Mund ta bëj kushdo se shëtitje. Edhe aty në kanal, domethënë nuk ka shumë ujë, pak ujë. Edhe ato dy pjesë ku kalon nëpër kanal janë për të zbavitur, sepse mund mos janë vetëm dy domosdoshme të kalosh kanal ku janë dy tunelet e vegjël. Po. Njëri është 12 metra, njëri 16 metra. Gjëra të tillë. Po, shumë e këndshme, edhe me fëmijë, me të gjithë, edhe shumë e thjeshtë. Dhe sepse... kishte mjaftu shumë, sasi po, ujë, bënde përshtypje. Po, kjo, sepse vitë të gjithë aj ujë që ju patë, jemi në fund të verës tani, presim sezonën e shira e gjithë vinë, po në gjithë ajo sasi ujë janë depozitimet e ujë të reshjeve të borës, në masivin e malit me kropa. Jam masiv kulqëror, është si sfungjer, është plot me ujë. Edhe kur e shikon kështu, shikon që jemi një vend shumë i pasur me ujë. Në burime ujore. Shumë i pasur me ujë. Problemi është që... Të dim se si ta trajtojmë ujë dhe si ta shfrytëzojmë. Dhe të mos prishim natyrën. Po, sepse përdorimi i ujë tregon shkallën e qytetërimit të një komuniteti. Këtu po e shoqërojnë bisedën tonë prapë me këto. Pjesa shëtitjes. Ja kjo është pjesa aty në atë vend ku vajza futet në ujë është sepse nga ana tjetër është një si rëpirë. Edhe për ata që kanë çik ndrojtje. Vështirësi nuk mund të. Sepse atëherë futen aty për 3-4 metra sa e kalojnë atë. Ato ujëra që shikonin kanali janë gjithë ujëra që përdoren për vaditjen e fushave. Të tokave, të komunës, pra pjesë jetesës fshatarëve, të zonës andej. Ne na vjen mirë, kur e shikojmë, që këto burime ujë përdoren, sepse
para disa vitesh kishim parë që ishte prishur ai kanali. Po tani është rregulluar, po. E kanë rregulluar, e mbajnë mirë. E mbajnë mirë, a? Sepse ju duhet, ju duhet. Është pjesë e jetesës së tyre. E domosdoshme është. Uj, është jetëdhënës. Jetëdhënës, jetëdhënës është për arat, jetëdhënës është për ato që punojnë ato ara. Jetëdhënës është dhe për ne, që shëtisim. Në ajër të pastër. Për të gjithë, po. Për të gjithë. Edhe zgjat varet, domethënë, nëse me një ecje normale, shëtitja mund të shkojë edhe 4 orë. Por mund edhe më shpejt, po 4 orë. Pastaj varet edhe se ku e fillon. Për shembull, është shumë e këndshme. Fillohet aty ku fshatarët e zonës, po Lumasit kanë ato vaskat e tyre, ato pellgjet i thon ato të tyre. Si plazhet e tyre, edhe pastaj që aty pastaj. Por, ka dhe një gjë që fshatari i Tiranës është shumë zemërgjër, është shumë zemër mirë. Do më dhe nuk është nga ta që thot që del me qift aty dhe thot mos ma prek mollën, mos më shkel tokën, mos ato kanë... Ja, nuk egzistojnë si shprej ato kanë, ato kanë, ato rrugët i respektojnë, do më thonë. Edhe ne i respektojmë ato, për shumë, ne kemi kaluar në rrugën që lidhë fshatin Pullumas me fshatin Kryezi. Po, aty të ashti, majtas e djathas, si që pat, janë pëmët edhe nga është dhe kjo mollë. Këtë më thënë, molla që ju këputët direkt janë, e solë këtu Flori, Flori, e këputi këtë mollë direkt. Dëgjojmë shpesh këtë shprejen mollë, e freskë, bio, më thënë, prodhime natyrore, pa ndërhyrje, pa problematika të tjera. Shumë fshati pasur, është shumë fshati pasur. Pullumasi është fshati pasur edhe me njerës punëtor. Unë sajrë që kaloj aty, kësa radhe nuk ndalova, se nuk e pash atë personin, po sajrë që kaloj aty është një fshatar, banor që është, i moshuar që është, mbi të 70 vjeçët, që ka disa vite që punon dhe hap tokë të re, aty e vetën punon, edhe tani në vjeçtë e shikon që ai po korë sukseset e punës vetë, është duke marë prodhimin. Ka bërë një person larpamës e shikojnë gjërat në perspektivë. Vetë, sepse fëmijët tashti janë shpërndar. Djemtë e tij janë të larguar nga fshati, edhe këta punojnë. Po duhet ta dini që fshati është ende një bazë shumë e mirë për furnizimin e familjeve që janë shpërngulur në qytet. Kudo ku shëtisin nëpër Shqipëri, familjet që jetojnë në fshat, ato prodhimet e tyre i kanë për veten e tyre, me zi shesin, kanë prodhime për të shitur, po me zi shesin. Kjo është një vështirësi tjetër. Por gjithashtu ato ndihmojnë dhe pjesëtarët e tjerë familjes që kanë qytet me fasule, me djathë, me prodhime me prodhime të atyre. Që janë të shëndetshme, le të themi. Janë të shëndetshme, po. Se nuk është vështirë që në qytet të gjesh prodhime, por janë duku i punës së tyre i fshatarëve që janë atje. Kështu që mbushesh me kënaqësi, thash, jo vetëm nga ana shëndetësore, se ajri pastër, i freskët, pastaj kur lëviz, bëhet një qarkullim i gjakut, a? Shpeshtohet, oksigjenohet trupi. Në zëmbra punon më mirë, pompa furnizon edhe skajet më të largë, ta kapilarët më të imët të sistemit qarkullimit gjakut. Janë të qita këto gjërat njëra, por është e mirë pasaj se ti shikon njerës, kur shikon që kam praktisur punën të vjen keqë, kur shikon që janë këthyrë punës të vjen mirë, po kur shikon pasaj që puna ju ka duk atër të vjen shumë edhe më mirë, shumë mirë, edhe qëndronë ati edhe. Ata janë shumë të njerëzishëm, të udhërojnë një veshë rush, të dhëroj një kokër mollë, të lërnë që ti të shkosh të këpusësh me dorën tënde, sepse të ashtë... Edhe ajo ka knaqësi në vetë, në fakt. Merim mund po të shëtisësh me fëmijët atje, edhe të shkosh atje, se sa knaqen ata, duke parë atë pemën e mollës që e shikojnë i libër, po. Ta shikojnë vetë, ose, më, ose pyllin, ose në fakt, lullet. Në fakt, duhet themi të drejtën që dhe ju vetë në... Në aktivitetin tuaj keni ndjerë të mirat dhe nga ana shëndetësore dhe në gjitha aspektet, gjitha këtyre shëtitjeve që bëni prej vitesh. Nuk, tani unë jam prag pensioni, dhe më thënë, jam në prag pensioni, po ka një gjë që nuk duhet lënë. Këtë kam mësuar, unë ka vite që, që shëtis, po të ashti më është bërë të këshu që nuk duhet lënë. Nuk duhet lënë. Nuk duhet lënë. Është një këshillë mirë për gjithë kjo. Jemi me shumë fatë, sepse jemi të rrethuar në Tiranë,
nga shumë itinerare të bukura. Mirë, ky ishte vetëm itinerari i parë për këtë sezon, ne do të kemi shumë të tjera që do të shohim ditë pas dite, javë pas jave së bashku në Reze Dielli dhe në emisionin tuaj Shtek Tim. Shumë faleminderit që ishit këtu dhe besoj janë kënaqur të gjithë ata që na kanë ndjekur edhe sot. Edhe një tjetër, unë atë mollë ruajta sepse Flori dhe të gjithë ata të tjerë që ishin ata më thanë që çojnë emision. Faleminderit shumë. Jam i bindur që sot janë duke ndjekur se u interesuan. I përshëndesim dhe i falenderojmë që të gjithë ata që kanë qëndruar në këtë minutazh të drejtpërdrejtë. Unë ju përshëndes nga kjo hapësirë në Për Shqipërinë me Ilir Matin këtu nga Reze Dielli.